Kryeministri Edi Rama paralajmëroi miratimin e një ligji të posaçëm për mbrojtjen e plazheve. Në një postim në rrjetet sociale, shefi ekzekutivit Rama theksoi se duhet marrë fund pushtimi plazheve publike dhe rrëmuja e administrimit të tyre nga njësitë vendore. Në funksion të kësaj, mazhuranca do të sjellë në vjesht një ligj të ri për mbrojtjen dhe administrimin e vijës bregdetare nga shteti. Kjo pasuri kombëtare i takon popullit dhe pushimet u takojnë njerëzve, jo abuzuesve të çdo kategorie. Nga tregtarët që nuk lëshojnë kuponat, tek harbutët që zaptojnë plazhet, e deri tek zyrtarutë shtetërore pushtetar vendor, të cilët në vend të detyrës ndaj vendit të pushuesve u bëjnë çoka, dëmtuesve dhe zhurmuesve, shkruan kryeministri Edi Rama. Krahas aksionit për lirimin e hapësirave publike në plazhe, këtë ditë kushti qeveria ka nisur edhe aksionin kundër informalitetit. Ministria e Financave Anila Dejnaj ka inspektuar një biznes në kryeqytet, i cili është dënuar me gjoh për mos pagim të akcizës së birrës. Janë sekuestruar pothuajse 500 mijë litra birrë, të cilat nuk janë brenda regjimit fiskal. Kuptohet, kjo pasohet me gjop, e cila sot është tre fish më e madhe dhe arrin në shifrën e 70 milionë lekë të reja. Dejnaj ka paralajmëruar se aksioni i qeverisë në luftë kundër informalitetit do të shtrihet në çdo sektor.